love him. The judge ka thot Ibn Qayyim al-Jawzi rahimullah. Ibn Qayyim al-Jawzi doktor i zemrave. Doktor që ta pastron zemrën, jo ta bën operacion, jo të gjunë ilaçe e gjona tjera, por ta pastron zemrën me fjalët e Allahut dhul Jalal, me pejgamberit alayhi salatu wassalam. Ibn Qayyim al-Jawzi na tregon një rast për një njeri i cili i ka ardh momenti i vdekjes dhe shpirtin Allahut do me ia dërzu. Thot, jenë mbledh familja dhe e kanë pa që ai është mërzit. E kanë pa që shpirti me zara është i dal. Pastaj gjithë familja kanë ardhë dhe i thonë, o filan, thuj la ilaha illallah. Ne kemi dëgju për gjithë hoxalarve. Kemi dëgju që kush thot fjallën la ilaha illallah, dhe të hjenë gjennetin Allah dhul Jalal. Kina thonë, kina dëgju për hoxalarve, fjallë e fundit si tjetë la ilaha illallah, dhe të hjenë gjennetin Allah dhul Jalal. Por kjo vlenë për ato që kanë falë namazë, për ato që e kanë adhuru Allahun dhul Jalal, nuk vlen për si cilin, ato i thonë thuj la ilaha illallah, a i ndalët dhe nuk fol, pas ta i ndalët dhe i shikon, ah, familia ime, qka kam e mësil dobi mun fjala la ilaha illallah, kur une kur namaz nuk kam bo, une namaz kur s'kam bo, unë sejsh dhe krijen Allahot, kur s'ja kam vu, prej ka kam e martë mund, prej ka kam e mësil, fjala la ilaha illallah dobi, dhe ka vdek ashtu Allah standarshëm. Pse, se shejtoni mallkum, është armiki jot, armiki bive të ademit, alej selatu e selam, a i luftën me ti e ka të hapur, a i ti gjdoher mundohet të të mbashtroje, a i gjdoher mundohet ti prej rrugës të Allah të të dëvjoje, a i gjdoher mundohet që ti të të boje, Allahun të në të hidrojsh dhe ati sejsh dhe mos të i bojsh. A i gjdoher e mendon këtë, ki ishte që në kalzej bën Qayyim al-Jawzi. A dojna për këtyre me kanë, apo dojna për këti grupi tjetër, të cilët ja merë shpirtin Allahu në namaz. Lasë të ndërshëm, sa i keq është ai njeri? Sa i keq është ai njeri? Sa i letë është ai njeri? Sa mendje letë është ai djalosh? I cili i jep përparësi epsheve të ti, i jep përparësi nefsit ti, i jep përparësi dëshirës së ti, se nëse i jep nefsit tanë përparësi, i jep përparësi dëshirave tuja, dije se kanë me të marë përpara dhe vetëm gjehnemin Allah të shanë.